Gjemë më parë që duhet jetë, duhet të konservohet, të ruhet dhe të ekspozohet. Dhe i rritë vlerët edhe gjithë këti kompleksi që ka nërmarë bashkia. Nga jo qëfar shikoni dhe shikojmë të gjithë, kjo pjesë këtu është zbuluar, ndërsa pjesa tjetër, ku dyshojtë se ishin fragmentit e murit kalas është mbyllur, qëfar mendoni duhet bëjt dhe me atë pjesën ku është varrosur poshtë? Më duke që duhet flasim për këte që shohim. Për këte që shohim. Edhe mi aftërën vetëm këj fragment për të evidentu dhe për të ekspozu, edhe Instituti Monumentet të bëjt punën e vetë. Edhe i rritë vlerët arkeologike, qytetit, ku kemi edhe një monument tjetër si që është Torra Veneciane, edhe kalemi një periull tjetër, periullës Bizantine. Kjo që kjo gjë më e bukur, që i e vlerësan dhe veneduke këtë shesh që ka nërmërë të bashkia. Duhet të ruhet, të konservohet.